Të dashur besimtar, sigurisht se na ka paralajmëruar pejgamberi alayhi salatu wassalam që për të arritur këto suksese, për të arritur deri te këto begati shumë të mëdha, për të arritur deri te xheneti dhe për t'ju shmangur zjarrit të xhehenamit, ka thirrsa dyrë të xhehenamit. Ka njerëz që na largojnë, ka njerëz që përpiqen natë të ditë që t'i largojnë njerëzit nga kjo fe, pra njerëz që thrasin në shirk, njerëz që thrasin kufër, njerëz që thrasin bidate, njerëz që thrasin në mëkate të mëdha. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka paralajmëruar se do të vinë ditë dhe vite të vështira. Yati ala ummati sanawatun khada'at, do të vinë vite të mashtrimit. Yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq. Ai që është besimtar i drejt besnik, ai do të përgënjeshtrohet, e ai që është shpifës dhe mashtrues, atij do t'i besohet. Pra në ditët e mashtrimit, këto janë ditë ku njerëzit mundohen ta çorientojnë besimtarët, të devijojnë nga rruga e Allahut subhanahu wa taala dhe tradita e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, badiru bil a'mali fitanan ka qit'al layl al mudhlim. Nxitonin veprat mira, pra shfrytëzoni o besimtar kohën, merrni me dituri, kapuni pas dietarëve, largojeni dyshimeve, bëni vepra të mira, mbështetni me xhami, largoni nga njerëz të devijuar, para se të vinë errësira të dyshimeve siç nata e errët. Pra një natë që s'ka as han, është krejtësisht e errët, pra njeriu hutohet, nuk e din se çka është e vërteta. Dhe ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, yusbihu ar-rajulu mu'mina, ka thënë një pjesë shumë të dhimbshme që do të ndodhë. Yusbihu ar-rajulu mu'mina, njeriu në mëngjes është pikën më të lartë, është besimtar. Wa yumsi kafira, edhe në mbrëmje është pa besimtar. Wa yumsi mu'mina, në mbrëmje është besimtar. Wa yusbihu kafira, deri në mëngjes ai bëhet pa besimtar. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, e shet fenë e tij me një pjesë dunjas. Aq në momente të vështira, saqë njeriu për një pjesë dunjas mashtrohet, e lakohet nga rruga e Allahut subhanahu wa ta'ala.